Gjykata e apelit me juridiksion të përgjithshëm filloi punën në Tiranë më një shkurt me 25 antarë në zbatim të hartës së re gjyqësore, e cila shkrin apelet e Gjirokastrës, Durrësit, Shkodrës e Vlorës. Kryetarja e KLG, Naureda Llagami, gjatë takimit prezantues tha se tashmë zyrtarisht nis funksionimi i hartës së re gjyqësore, e cila ishte një domosdoshmëri për shkak të reduktimit të numrit të gjyqtarëve si pasojë shkarkimeve nga vetingu. Për shkak procesit të rivlerësimit kalimtar, sistemi në fakt po funksiononte me 1/3 të kapacitetit të tij. Dhe tash shërbimi ishte kthyer në një drejtësi ambulante. Hartimi i hartës së re u cilësua një proces tet i vështirë që kishte shoqëruar me dilema edhe vet antarët e KLG. Me gjithë kundërshtitë dhe dilema që ne vet kishim për këtë proces. Por në fakt arritëm deri në fund që ta miratonim pikërisht sepse e kuptuam që ishim në një rrugë pakthim. Kryetaria e KLG theksoi se gjykimet e nisura në apelet e rrethëve që shkrihen vijojnë apelin e vetëm në Tiranë, ndërsa rreth 27.000 çështje do të rishortohen. Janë mos gaboj rreth 1868 çështje që vazhdojnë procese gjyqësore. Ndërkohë që janë rreth 27.000 çështje që janë bashkuar dhe për shkak të zhvillimeve që i kemi bërë dhe teknologjisë së informacionit, këto çështje kanë imigruar dhe janë tashmë gati për të rishortuar në trupën gjyqësore prej 25 vetave. Për qytetarin sipas kryetares së KLG, nuk do të ndryshoj asgjë përveç heqjes së aksesit apo kontaktit tek gjyqtarët. Për qytetarit nuk do ketë asnjë pengesë. E vetmja pengesë që do ketë qytetari, do ketë që nuk do ta ketë aksesueshëm gjyqtarin. Po, këtu do kemi një pengesë. Por për pengesë tjetër, jo. Sepse qytetari do ta marrë shërbimin aty ku e ka marrë për gjithë këto vite. Pra në godinën e gjykatave të mëparshme të apeleve. Ekspertët amerikanë që kanë ndihmuar KLG-n në draftimin e hartës së re, tha se reforma në drejtësi nuk është perfekte, por shtoi se ishte e nevojshme. Today is also a time to reflect on what the goals are. Reforma në drejtësi nuk është e thjeshtë, nuk është e shpejtë dhe nuk është as perfekte. As Ms. Llagami said, there are real challenges. Këto janë sfidat vërteta. Numri çështjeve të prapambetura duhet të adresohet më një herë dhe ju mund t'ia dilni. Këto numra mund të arrijnë dhe të zerohen. Harta e re gjyqësore pritet të finalizohet në korrik të këtij viti kur përfundon reorganizimi plot i gjykatave.